Sempre. Torna il giamalotto. Passo profondimit. Të ditës Arafotit. Të kemi qëndruar me gjithë haxhinjet. Dhe u dhe të hershme të mëngjesit. Dhere në përëndimin e djelit. Pastaj, kemi vazhduar drejt me shteletës. Është njëri prej haxhive. Edhe qëndrimin e ta. Dhe ku dhere në orën 12:30 natës. Sot me, pastaj kemi marrë rrugtimin siç po shohim me gjithë haxhinjë në anën mbarë bota për të përfunduar edhe dyert e tolët e fundit para se të lirohemi nga veshja e Hiramit që simbolizon edhe njëherë veshën e haxhit, gjithsesi të haxhinjëve. Këtë rrugëtim që kemi parafërsisht dikon rreth 10 apo 12 kilometra vazhdojmë deri te vendi që do ta bëjmë gjuajtjen e burrëve, gjithsesi e njohur si gjuajtja e shejtanit, ku ishte njëherë edhe vendi ku haxherja gruaja e Ibrahimit alayhis salam pasi shejtani deshte me ngjill fitne në mesin e Ibrahimit dhe Ismailit alayhis salam dhe saj ajo gjuajti ato për t'ju bindur Zotit xhaleshanuhu. Ne jemi duke vazhduar edhe njëherë pasi kemi këtë rrugtim do ta bëjmë këtë hedhje të gurëve pastaj do ta bëjmë çështjen e flagëve. Dhe me këta, lirohemi nga ihrami, dhe të bëjmë edhe të vofin e haxhit, dhe me lejen e Allahut, përfundojnë periudat dhe praktikat e haxhit. Lusim Allahun xhaleshanuhu, që të na i pranoj gjitha lutjet, duat tona, cilat i kemi bërë gjatë këtyre ditëve, veçanërisht duat që i bëm për vetë vetën tonë, për familje tona, për shtetin ton, për kombin ton, për gjësi. Allahumma amin.